Rikthehemi në studio të nderuar televizionistë me të ftuar në parë Elisabeta Katia, e cila është kryetare e Unionit të Supermarketëve të Rinj. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se vjen. Juve keni marrë me guxim koronavirusin sepse është hera e dytë në një kohë relativisht të shkurtër që vini në studio. Herën e parë ishim për paketën fiskale të qeverisë, kësaj here jemi përsëri po për çështje ekonomike, natyrë ekonomike, po për amnistinë fiskale. Mos të habitemi kur dalin në një lajmë që shqiptarët janë të veçantë, kanë mutacionet të ndryshme që nuk i kap koronavirus. Jo, në fakt, unë e vlerësoj që ju të jeni në studio sot, sepse shumë veta po flasin për amnistin fiskale, madje media greke, portale, më thënë, kanë bëjnë fjalë edhe për shumë të mëdha që mendohet se... gjithmonë duke folur, duke aluduar që janë parat pista ato që të të futen në qarkullim. Ju çfarë mendimi keni për gjithë historinë e amnistisë fiskale, ndërkohë që kemi dhe një amnisti fiskale të zhvilluar në 2011 nga qeveria demokratike, cila nuk ju përgjigj për çmërive, por ajo amnisti fiskale aso kohë kishte edhe aspekt social, le themi, kush nuk kishte paguar gjobat e automjeteve, ju falen, kush nuk kishte paguar gjobat tjera, ju falen, pra nuk është se shteti mori pati të ardhur atyre nga kjo lloj amnistie. Ka një koncept që e para njerë nuk kemi një vlerësim situatës ekonomike në vend, për çfarë lloj amnistie duhet që ti aplikohet dhe çfarë të ketë në fokus. Ndërko, vijojmë që nga vitin 91 e deri më sot me disa reforma fiskale, të cilat kanë edhe pjesë të tyre edhe amnisti fiskale. Në vitin 91 deri 93 kemi bërë krimin e sistemit fiskal, krimin e ekonomisë të tregut. Ndërkohë, 97-98, ka përsimi krizës. 2007-14, modernizimi sistemit tatimor. Në vitin 2007, përkon edhe me një efekt që u aplikua taksa e sheshtë, dhe ndërkohë që në 2009 dhe në 2010, u arritën, bas një pune, ka ishte gjatë të reforma fiskale, u arritë marveshe asocim stabilizimit, u arritë dhe lëvizja e lirë e shqiptarve. Pse e bëra këtë hyrje? E bëra me qëllim që të kuptonim se sa përpjekje u deshën për të arritur një ekuilibër të ri të ekonomisë dhe të tregut. Ndërkohë sot, mbas shumë vitesh përpjekjes, pse nga viti 2010 deri më sot, kemi të bëjmë reforma, të cilat kanë asistuar në rritjen e të ardhurave të buxhetit të shtetit, kanë asistuar në uljen e korrupsionit, në uljen e informalitetit dhe patjetër në rritjen e investimeve dhe të mirëqenies në tërësi. Por, fakti që ne po jetojmë, është nuk mund të themi i një këthimi në vitin 97-98, ku filluan përpjekjet për kapërcimin e krizës, por jemi në një fazë të re, të një krize të re, e cila pasohet edhe me disa avantaje të digitalizimit të sistemit fiskal, të një përparësimi të vetë tregut dhe të vetë ekonomisë në tërsi. Pra jemi në një fazë të një krize ekonomike të pakrahasueshme në nivelin social dhe të përgjithshëm të vitit 97-98, por në vlera ekonomike parashikoj se do të thellohet shumë më tepër në periudhën më të afërt kohore në vijim. Ndërkohë që sot, pa tjetër në këto kushte, lind diskutimi amnistis. Dhe, për çështje, do më thënë, amnistia vetë në brëndësinë e saj është harres zyrtare e disa fajeve, do më thënë, që konsistojnë ose në shkelje, kundrejt shkeljet janë evazion fiskal, janë fshehjet e ardhurave e tjera, ose kundrejt edhe të detyrimeve të papaguara. Dhe sot ne, në çfarë unë po ndjek, është një keq interpretim, dhe më thënë, me çfarë ka lançuar zoti kryeministër dhe çfarë ekspertët po trajtojnë, apo vetë përfaqësuesit e shoqatave, që e përmbledhin në një amnisti fiskale. Kjo është një amnisti me përfshirje shumë më të gjerë se sa një amnisti fiskale, me sa po e kuptoj në mënyrën se si po trajtohet, sepse akoma nuk kemi një draft dhe nuk kemi një relacion mbi të cilën të bëjmë vlerësime të çdo. Pse është më e gjerë? Është me i gjërë sepse trajton edhe individin, nuk trajton vetëm çështjen e biznesit në tërsi, trajton individin. Dhe, kur flasim një amnisti, duhet kemi parasysh që amnistia ka çështjen e përfshirjes, ka llojin e tatimit,
efektin nxitës dhe kozgjatjen. Dhe kur flasim për efektin nxitës, duhet të kemi parasysh çfarë ka në fokus, cilin tatim ka në fokus dhe çfarë konsiston në fokus rritjen e menjëhershme të të ardhurave në buxhet, ul koston e mbledhjes së borxhit tatimor, kalon nga një politikë e pakontrolluar fiskale në një politikë tepër të ashpër fiskale e të tjera me radhë. Përmirëson sjelljen e tatim paguesit, qoftë ndaj deklarimit, qoftë ndaj pagesës dhe të tjera me radhë. Por, mbi të gjitha, kjo amnisti ishte i ngjan dhe një amnistie që ka aplikuar Italia në vitin 2002, sipas Reuters, kanë bërë një mbledhje, një riadhëtsim të kapitalit për parat apo të kapitalit të jashtë të larguar nga vendi, i cili ka konstituar nga 500 milion dollar miliard dollar të pritshme, për të arkëtuar janë mbledhur 50. Pra, nuk ka rezultuar aq efektive sa ka qenë pritshmëria. Ndërkohë në Francë, në vitin mos gaboj, në 88-ën apo në 98-ën, nuk mund ta mbaj mend të mirë, por ka pasur një tejkalim, apo në Irlandë, në Irlandë ka pasur një tejkalim të arkëtimeve nga 50 miliardë të cilat ishin planifikuar në 750. Pra, por Irlanda nxori një parim duke u shprehur me qëllimin që kjo do të jetë amnistia e vetme, e para dhe e fundit që do të ekzistojë. Dhe kjo nxiti jashtëzakonisht shumë individët të riadhësonin kapitalet e tyre. Dhe të gjitha këto amnisti janë bërë pak a shumë në një koncept që është paguar detyrimi mbi tatimin, mbi të ardhurat personale, por pa interesa dhe gjoba. Ndërkohë që ne sot kemi një amnisti e cila po lançohet me një taksim të ri, do më dhe një koncept taksim të ri, sepse nuk është vlera tatimit mbi të ardhurat personale, sot është 13, është progresive, do më dhe që njës nga 13% dhe 23%, por që nuk është vetë tatimi për të paguar, por është një tatimi ri, si të thuash, mbi që lindë në efektin e deklarimit. Dhe kjo ka në fokus, më tepër, vendet, pak a shumë vendet offshore, sepse në qëfëse ne kemi bëjmë, analizojmë remitancat sot janë në ulje, shqiptarët emigrantët në botë sot po integrohen, dhe po shohim sot diasporën në media dhe faljur sot jemi njohur me shqiptarë të shumë të integruar, jenë zakonisht mirë në profesione goxha interesante në botë, të cilët sot kursimet e tyre nuk i sjellin më në Shqipëri, por investojnë në blerjen e një shtëpie në vendin ku ata jetojnë, investojnë në jetën e tyre atje, dhe për Shqipërinë trajtohen si të ardhura turizmi, ato që ata sjellin. Pra, nuk janë më me Shqipërinë në fokus për shtëpi apo për investime, biznesi e të tjera me radhë. Pavarësisht se është ngritur një platformë shumë e gjerë e administrimit të rrjetit të diasporës, të cilat kanë në fokus prurjen e investimeve të tyre në Shqipëri, por që kjo kërkon një punë goxha të madhe për të arritur këto qëllime. Megjithatë, pra, kjo ka në fokus dhe do të nxiste ky lloj drejtimi, sepse drejtimi i kësaj amnistie duhet të jeti shumë fisht. Ka në fokus vendet offshore. Unë nuk jam në mënyrë absolute pro amnistis, sepse duke patur në fokus jo grupet të caktuara, të cilat nuk përkeqësojnë konkurencën, të cilat nuk sjellin komandën e sipërmarrjes në vend, nuk sjellin pasoja në miksimin e këtij kualifikimi që ne sot kemi arritur pas kaq shumë vitesh, do të thosha përpara kërkohet një reformë fiskale, sepse ne kemi një sistem, ne nuk kemi një kod tatimor, ne kemi kod procedurës penale, por që nuk kemi një kod tatimor i cili do të mirë përcaktonte shkeljet, vlerat, do të përcaktonte edhe një afat kohor për cilat administratorët çështjet, qoftë nga ana administrative, qoftë nga ana gjyqësore, të cilat sot janë pa limite, janë pa afate. Do të kishim një mënyrë, do të thonë, kemi nevojë, kemi një sistem të përcaktimit të gjobave për biznes, i cili nuk shkon për shtat me nivelin e shkeljes në vlerë, apo me nivelin e të ardhurave të biznesit të caktuar. Do të thonë, kemi një sistem ku individi
taksohet më shumë se sa biznesi shpeshherë. Qerat, të ardhurat individuale, si qerap, taktohen me 15%, të ardhurat individuale, si pag, taktohen me 23% për paga mbi 1000, afërsisht mbi 1000 euro. Kontratat e shërbimit që gjenerojnë tatim në burim, janë me 15% të taksushme. Pra, ne kemi një sistem të papërcaktuar as me kushtetut, me identitet të llojit të sistemit tatimor. Pra, themi progresiv, por që në fakt është shumë i pakoordinuar mirë në këtë aspekt që unë përmenda. Dhe futja një kapitalit tillë nga vendet offshore, ju thoni që do të prishte konkurrencën brenda? Jo se do të prishte konkurrencën brenda, por do t'aj gjente terrenin të papërgatitur. Për çfarë të përgatitur? Pikërisht për mangësitë që ekzistojnë në sistem. Pra, domethënë, atëherë i bie që personat që kanë këto para janë të painteresuar të sillin. Personat do të shfrytëzojnë mundësinë, pavarësisht se kjo amnisti do të përjashtojë një grup kriminal apo do përjashtojë disa individë të caktuar që kanë kryer detyra të caktuara të tjera, por ju e dini shumë mirë që ekzistojnë plot mënyra për të administruar këto situata nëpërmjet të tretve, nëpërmjet njerëzve të besuar dhe këto para në rast të tillë do të futen në treg, direkt nga Elisabeta apo indirekt nga Elisabeta, kjo do të gjendet mundësia sepse kudo gjendet mundësia. Mirë, okay, ju jeni kundër dhe shumë ekspertë tjerë janë kundër. Problemi është që qeveria do ta bëjë dhe nuk do t'ju pyesë juve. Atëherë, bëjmë një analizë dhe marrim për të mirëqen që këto para do të futen. Sa mendoni ju se do të vinë e para? Ju morët dy shembuj, një vendi ku u arrit shumë pak nga ç'ishte menduar, një vendi që te kaloi pritshmëritë e para. Pra sa pritet futet e para dhe e dyta, në cilët sektor do të derdhen këto para sipas shikoj, nevojave ndoshta që ka për likuiditet. E para njëherë do të doja të krijohet, amnistia mund të merret, por e shoqëruar me reformat fiskale, e shoqëruar me një përmirësim të sistemit patjetër, sepse është moment që edhe vetë biznesi ka nevojë dhe vetë ekonomia ka nevojë dhe vetë gjendja sot e parametrave të mirëqenies së buxhetit të shtetit ka në nevoj absolute, qoftë në grumbullim të ardhurave, qoftë në uljen e kostove administrative të sistemit tatimor, qoftë edhe pastaj në nxitjen e deklarimit të ardhurave të mëtejshme. Por në aspektin nëse miratohet, nuk e dim se si do të miratohet, por që jam e bindur që do të marrë një drejtim, sepse duke patur edhe një opinion publik më të kualifikuar sot, mendoj sepse do të merren parasysh disa shqyrtime dhe mendoj se dhe ndërkombëtarët do të ndikojnë për të krijuar një rrugë të duhur të kësaj amnistie. Por se ku do të hynë këto para? Kam përshtypjen se nuk do të hynë në mënyrën e duhur dhe kam përshtypjen se nuk do të përkthehen në të ardhura për buxhetin e shtetit. Se? Sepse fakti që ata që janë për te kufive nuk do të duan të prishin parametrat të cilat janë nesër transparente për nivelin ndërkombëtar, sepse ne sot aderojmë në marrëveshje bilaterale për transmetimin e informacionit fiskal, të qoftë në nivel individi, qoftë në nivel sipërmarrje, dhe në këtë situatë informacioni nesër do dali. Dhe gjithë secili krijon pasoja, pavarësisht se për Shqipërinë nuk do të krijojë më pasoja sepse amnistia e përjashton e tjera nga çështjet penale, por informacioni është aty. Informacioni është aty. Nëse Hendri ka ca para në offshore dhe i sjell në Shqipëri, vërtet nuk do të ketë probleme me shtetin shqiptar, por mund të ketë rekorde negative, thonë ju, në raport me panelin e kombëtar. Patjetër që po. Patjetër që po. Është diçka që nuk mund, domethënë do mbyllen syt sot për të menaxhuar diçka ndryshe nesër. Por kjo është vetëm nëse ju e merrni për të, nëse marrni për të mirëqen që bëhet fjalë për kompani të mëdha, nëse bëhet fjalë për individ, pastaj të cilët ndoshta, nuk e di, individi se ju thatë kjo është. Shikoj, individi nëse i ka para të kesh, po. Si do t'i sjellin në Shqipëri? Nëse i sjell në Shqipëri kesh. Po sikur ti ket në Shqipëri. Nëse i ka në Shqipëri, në Shqipëri i ka. Nëse ka në Shqipëri, të jeni të sigurt. Punuar në të zezë me pak evazion fiskal. Nëse i ka në Shqipëri, të jesh i sigurt që i ka legalizuar. Në sistemin që nuk është se i ka, nuk mund të përdor fjalën i ka legalizuar, por që i ka vendosur në sistemin bankar, i ka qarkulluar dhe i qarkullon. Jo të gjithë. Për arsye se jo të gjithë, por në Shqipëri akoma nuk është krijuar një administrim i mirëfillt i luftës ndaj evazionit, ndaj fshehjes, ndaj pastrimit të parave. Pavarësisht se institucioni ka pafund
personat që administrojnë këtë çështje. Por që nuk është se ka efekte të larta, duke qenë se ne sot flasim për një informalitet sipas Bankës Botërore 50% kemi patjetër, por kemi më shumë nevojë në fiskalizimin e bilanceve të shoqërive tregtare, sepse bilancet e shoqërive tregtare japin transparencë për shitjet pa faturë, japin transparencë për llogaritë e ortakut, për gjendjen e arkës dhe kanë mangësira pa fund të cilat ajo po legalizimi i tyre kundrejtit e unë nga kjo shohta ardhura që të pritshme që amnistia ndaj them kërkon një planifikim të mirëfill, kërkojmë një reform fiskale me qëllim që edhe biznesi vet aktualisht të rregulloj dhe të sistemoj llogaritë veta pavarësisht i ka kesh apo nuk i ka kesh kundrejt një pagese. Që ta mbyllim argumentin e amnistisë. Në rast se do të kishte një reform fiskale, ju do të ishit për amnistisë, se thatë që jeni kundër. Në rast do të kishte një reform ta, fiskale, një minutë se do të pyese për diçka tjetër dhe një limitet e kohës. Pa tjetër që do të kisha dakord për amnistin dhe pa tjetër që do të isha dakord për një amnisti të mirë studiuar dhe të mirë strukturuar me qëllim që edhe qarkullimi i kësaj paraje të hidhej në ekonomi dhe mund edhe të përdorej në një sektor të caktuar apo në një e mirë orientuar për investim. Nëse do ishte e mirë orientuar për investim, do të ishte shumë. Për këtë futje parash të pista e tjera, ju i besoni, shini se është ka mundësi që të kjo të ndodhë? Shiko, kjo do të ndodhë. Kjo do të ndodhë dhe kjo është më shkatrusja. Ju nuk e më njanoni fare si mundësi? Nuk e më njanon do të këtë si mundësi, sepse të gjitha rrugët do të përdoren dhe këto do të funksionojnë. Por, si do të funksionoj? Nuk do të funksionoj e legjitimuar. Nuk ka për të funksionoj, se asnjë nuk mund të riskoj për të futur një shtet tjetër në... Nuk të lejon, një shtet tjetër nuk lejon të shkosh derdhësh në bank parant të cilën, sepse ka me qëllim legalizimin në Shqipëri. Nuk kërse është një qështje e legjitime ndërkomta është një çështje që përket vetëm për teritorin e Republikës. Paraja ose do është këtu ose do futet në mënyrë paraja ilegale? Paraja do futet në mënyrë ilegale, po si do futet në mënyrë ilegale? Do futet duke korruptuar institucionet doganore, institucionet kompanitë ajrore, grupet, do të thonë në mënyrën se si ajo ka funksionuar edhe në tregun e zi me kohën dhe në këtë mënyrë do të zgjohet dhe riskon të krijohet një hallkë e re e korrupsioni, një mendim i ri i keq administrimit të asaj çka realisht synon edhe vetë kjo amnisti dhe do të synoj kjo reform, sepse parimi i formalizimit e ekonomisë është gjithçka dhe normalisht këtë synon edhe amnistia vetë në vetë vete. Por që rezikon se disa vantajet janë demotivimi i atyre që nuk përfitojnë dhe pa tjetër motivimi i abuzusve, okay. I kundravajtve. Një pyetje përse përket masave të që ka ndërmarë qeveria deri në këtë moment, çfarë mendimi keni, sepse kemi folur në kohën kur ende nuk është dalë paketa e dytë, është kjo mjaftueshëm për juve? Unë e thash edhe kur ishim bashkë që nuk pres asgjë tjetër përveç se një zgjerim të parës. Dhe vijoj të them që kjo paketa mbështetëse, si e para dhe e dyta, është në konceptin e garancisë minimumit jetik të qytetarit, nuk është e administruar mirë, është një paketë sociale, nuk është ndim për biznesin. Po fakti për shembull që bizneset vërtet kush ka pasur mund të ketë përfituar ndoshta shtyrje kredie, me 3 muaj po paguan interesin. Nuk e gjykoj absolutisht një çështje e fitim të likuiditetit këtë pjesë. Është një shtyrje të detyrimeve dhe normalisht është. Nuk ta kishte marrë përsi për shteti për shkak të pagesën e interesave që të sapo. Nëse do të ishte po. Nëse kjo do të ishte një mbështetje e biznesit, marrja përsi për gjopave dhe të interesave të bankës, domethënë, ose qoftë edhe një unë e theksova do të ishte një fond i caktuar për menaxhimin e krizës që ti jepi bizneseve për të administruar një kosto caktuar, kjo do të ishte një zgjidhje në çfarë do lloj vlere. Në çfarë do lloj vlere për bizneset e vogël dhe të mesëm do të ishte shumë efektive. Ndërsa sot ajo që kam vërejtur unë është edhe një keq menaxhim, domethënë dhe pikërisht është nga ajo që unë fola, mungesa e krijimit të një grupi ekspertës dhe të dhënies së një platforme të mirë studiuar për edhe për ndarjen e paketës para po të dytë që u bë, kjo ka bërë të mundur krijimin e disa anomalive, ku ka raste që kanë përfituar burr grua të sipërmarrës, që gjenerojnë mbi 14 milion lek të ardhura në vit, për shembull, dhe ndërkohë nuk ka përfituar punonjësi i një kompanie i cili merr, apo nuk merr 20.000 lek, 23.000 lek minimal të minimumit jetik, apo ai tjetri që është i papunë dhe që nuk ka fituar statusin e ndihmës sociale, apo ai tjetri që është
Elisabeta Katiaj, prisni juve një paket të tret, është njoftuar nga qeveria që mund të ketë një paket të tret, por... Paketa e tret, mendoj, do të zgjeroj financimin bankar, do të zgjeroj, mendoj, vetëm këtë pikpamje. Biznesi sot nuk mendoj se zgjidhja është sistemi bankar. Me gjitha të, unë vetë do të kisha në fokus thjesht koordinimin e tregut dhe dëvën bështetjen e menaxhimit të tregut sot. Dëvën është një fokus tjetër, ku e kam bërë dhe një nga propozimit e mija është krimi agjensis për promovimin e tregut dhe për strategjin e menaxhimit të riskut në vend. Për arsye se të gjithë si për marsit, ne bizotrojmë nga biznesi vogël dhe i mesëm dhe këto kanë nevoj për konsulencë, kanë nevoj për asistencë, kanë nevoj për një orientim të mirë fillt edhe qoftë edhe të punën së tyre dhe një përkthim apo një përshtatje edhe me digitalizimin apo me ekonominë digitale sot, sepse ka bizneset shumëta që edhe mund të transformojnë ekonomitë tyre në format të ndryshme, por që kjo bëhet qoftë me investim nga shteti, qoftë edhe me një mbështetje asistence nga organet autoritare. Elisabeta Katje, shumë faleminderit, kujtoj që jeni kryetari i Unionit Supermarkës Veterinë, që ishim bashkë në studio për të folur për amnistinë, por dhe për post factum, pra mbas si ka ndodhur paketa e dytë financiare e qeverisë. Shumë faleminderit.